Kandidati i Partisë Demokratike për krye bashkiak i Dibrës Sherefedin Shehu është takuar ditën e sotme me banor të Zadardhës, ku ka thënë se prioriteti Edi Ramës janë punët që sjellin të ardhura për të dhe miqtë e tij. Kandidati për krye bashkiak i Dibrës Sherefedin Shehu takua me banor të Zadardhës, ku ka thënë se prioriteti Edi Ramës janë punët që sjellin të ardhura për të dhe miqtë e tij. Shehu solli në mendje rastin e shëtitores së Dibrës, ku parxhohen miliona dollar në prag zgjedhjesh për të hedhur hisyve dibranëve. I bën punët vetëm për të futur ca lekë në xhep, i bën punët për të marrë karrikën, për të bler vota, dhe preson që ndoshta dibranëve do t'ja marrë edhe një herë mendja. Mirë po ju, mendjen s'mund t'ja marrë me bulevardin e Peshkopisë. Aty janë 800 metra bulevard. Pra, me ato 800 metra të Peshkopisë do të ishin bërë 40 rrugë asfalt. Me ato 800 metra thot me ju jam la. Që që i sigur që nesër tu zdo të ketë asë një gjë. Turizmi kërkon projekte të mdhaja. Unë një pjesë i kam dhe të mdhaja kë flasë, flasë rrugën. Që shkon në Recë, rrugën që shkon në Lurë, rrugën që shkon në Bjeshtë e Korabit, rrugën që shkon në Bjeshtë e Bellovës e të Rabdishtit. Dhe zgjidhja më e madhe do tjetë rrugë e Arbrit. Lurxhim Basha, kur më ngarkoj këtë detyr, tha ne të dy do të bëjmë rrugën e Arbrit.